Me njëherë pasi është zgjedhur me shumicë votash i deleguar i rajonit të Gjilanit në Federatën e Futbollit të Kosovës, Bekim Rexhepi, i cili ndonë se ka marrë shumicën e votave, është sfiduar pa ndërprerje nga aktorë të ndryshëm. Madje është deponuar edhe një ankesë në Federatën e Futbollit të Kosovës kundër zgjedhjes së tij, e cila është në proces shqyrtimi. Edhe pse zgjedhja e tij është kritikuar ashtë për ditëve të fundit, njëri nga pretekstet e të cilave kritika ka qenë kontestimi i procedurave dhe rregullorës, vetë Rexhepi për televizionin ton ka deklaruar se procesi zgjedhor ka qenë plotësisht i rregullt dhe legjitim pasi votimi ka qenë i fshehtë. Rexhepi po ashtu ka folur edhe për procesin e propozimit të tij nga klubi i futbollit Gjilani kohë më parë, derisa ka sqaruar rrjedhën e mëpastaj me të ngjarjeve brenda vetë klubit. Pas dorëheqjes së Murat Hoxhës, i cili detyrimisht u dash me dhënë dorëheqje shkaku i harmonizimit të statutit Federatës Futbollit Kosovës tani me statutin e ri që konform rregullave të UEFA-s pas pranimit të Federatës Futbollit Kosovës në UEFA dhe FIFA. Mbeti ai opozita i vend bosh si përfaqësues i Ana Moravës në Federatën e Futbollit Kosovës dhe unë kandidova do të thotë për ta plotësuar atë vend nga rajoni i Gjilanit, duke përfshirë këtu Vitin dhe Kamenicën. Ndërkohë lindën interesa personale të personave të caktuar, këtë rast Albert Kasratit si përfaqësues i KF Gjilanit, edhe pse ai nuk e përfaqëson tërësi KF Gjilanit, ata propozuan Dërgut Selimin, ishte një garë, u mbajt kuvendi sipas normave dhe statutit Federatës Futbollit Kosovës. Kishte monitorim, do me thonë prezent ishin edhe zyrtar të lartë Federatës Futbollit Kosovës, duke përfshirë këtu Rosaliun dhe në këtë Agim Ademin si nënkryetar. Çdo gjë shkoi sipas rregullave, çdo gjë ishte transparente, por lindë pakënaqësi nga ata që humbën, nga ata që nuk i morën votat, nga ata që kanë menduar se do të fitojnë këtë garë. Pavarësisht se ka marrë nominimin nga klubi i futbollit Galaksia që bën gara në ligën e dytë grupi B, Rexhepi ka sqaruar se një gjë të tillë ka mund ta bëjë edhe nga klubi i futbollit Gjilani, kryetari të cilit akoma thot të jetë zyrtarisht, derisa nga konteksti është mësuar se plasaritjet në këtë klub janë evidente. Unë kam marrë pëlqimin nga KF Galaksia. Thënë sinqerisht, unë vetë nuk kam dashur ta marr pëlqimin nga KF Gjilani, edhe pse unë ende zyrtarisht jam kryetari i klubit, edhe pse kryesia e klubit në tërësi nuk e ka pranuar dorëheqjen time. Unë në dokumentacionin e Federatës Futbollit figuroj si kryetari i klubit, po për momentin deri me 6 dhjetor kam qenë i tillë. Për 6 dhjetorit unë jam antari më i ri i Komitetit Ekzekutiv të Federatës Futbollit Kosovës, i zgjedhur me votë demokratike, me votim të msheft në kuvendin e mbajtur me 6 dhjetor. Rexhepi më pas ka folur edhe për hapat e tij të mëteme nëse problemet nuk përfundojnë me kaq ose kontestohen nga pala tjetër brenda kryesisë së klubit futbollit Gjilani, duke theksuar rregullsinë e procesit zgjedhor, i cili sipas tij është konfirmuar edhe nga zyrtarët e Federatës së Futbollit Kosovës, ndërsa ka pranuar se brenda klubit është krijuar një atmosferë delikate. Ka mund ta marrë nga klubi KF Gjilanit pa problem, por brenda klubit kur u krijuan ato pakënaqësi në kryesinë tonë, unë jam tërhequr nga ato vendime për të cilat unë kam shpreh pakënaqësi, sepse KF Gjilani është dashur të dalë me një kandidat, jo me dy, është dashur të dalë me një kandidat dhe për të mos e përçarë klubin në kryesi, unë kam kërkuar dhe kam insistuar që të marrë bazën deleguesve nga një klub tjetër, cili do të qoftë ai, sepse thënë sinqerisht kam pas mundësinë nga cili do klub të marrë atë bazë deleguese, dhe kjo nuk është kundër rregullave apo statutit Federatës Futbollit, por është konform ligjeve dhe statutit që e lejon vetë Federata e Futbollit Kosovës. Pavarësisht mos pajtimeve që ka me një pjesë të kryesisë së klubit të futbollit Gjilani, nga i cili kohë më parë ka dhënë dorëheqje, Rexhepi është shprehur decisiv se nuk do të largohet, pasi ka thënë se pjesë e klubit futbollistik Gjilani ka qenë që nga themelimi.
Në fund Rexhepi ka premtuar se do të kryej me përgjegjësi besimin që ka marrë për të përfaqësuar klubit e futbollit të Anamorovës, ku posa atyre të valës Superligës bëjnë gara edhe ato të ligave tjera për fshirë skuadrat e komunave Viti e Dardan. Pavarësisht tentativave për të marrë opinionin e palës tjetër, për arsye të ndryshme sot ka qenë e pamundur për ç'gjë së shpejti do të sjellim edhe qëndrimet e tyre për të mësuar të vërtetën e plotë të problemeve të shfaqura gjatë ditëve të fundit.